Instituti i Kulinarisë Royal hapi vitin e ri shkollor për studentët që studiojnë kuzhinë, pasticeria apo profile të tjera si pizzeria, ndërsa kërkesat më të larta mbeten për shef kuzhine me rreth 150 regjistrime në vit. Ne kemi rreth 12 vjet që vazhdojmë misionin tonë, domthonë më përgatitjen specialistët e së ardhmes, ku slogani është pasioni kthehet në profesion. Kemi, domethënë, kemi mbi 1500 studentë që ne kemi nxjerr në tregun e punës, ku nga këto 1500 studentë, domethënë, disa kanë emigruar, disa janë këtu, domethënë të pranishëm në gjithë restorantet më të mira të Tiranës. Të shumtë janë ata që kanë zgjedhur të profilizohen në këtë institut kulinarie, ndërsa shprehen që shtysë kryesore ka qenë pasioni për të diplomuar në një nga kurset që ofrohen. Kam vllajën që punon, domethënë, si kuzhinier. Edhe unë kisha si pasion, thashta filloj. Kam pasur gjyshin në vite, ka qenë kuzhinier. Dhe kam arritë dhe unë tani që ta vazhdoj. Në këte institut, në fakt, zjodha vetëm për të njohë më shumë aftësitë time. Zjodha Institutin Kulinarisë Royal për të vazhduar studimet e kuzhinës, sepse e parë si një arsye për të vazhduar për më shumë. E zjodha këtë profesion. Se unë fillova ta pëlqeja vash-a-vash duke gatuar në shtëpi si fillim edhe tash pse jo të ndjej këndrën time, pasionin tim për të vazhduar në shkollë ku mund të edhe të punoj në një restorant. Edhe për profesorin e pasticerisë, tregu kërkon vazhdimisht profesionist për këtë profil. Do të kontribuojmë ke pjesa e pasticerisë në një kurs 9 mujor, në cilin do japim si bazat e pjesës pasticerisë, ashtu edhe ke pjesa e avancimit të recetave. Që bashkë me nxënësit do i kemi promovim për këtë vit. Pjesa pasticerisë ka ardhë gjatë kohës duke evoluar. Fillimisht kemi qenë një lloj kohë në cilin kemi qenë tek tradita, pra baza tradicionale. Me hapjen e kufive, domethënë që mbas vitit 90, risit në tre kanë qenë të shumta. Krahas kurseve për shef kuzhine apo pasticerisë, fund mjeshtuar edhe programi i baristit, si një profesion i kërkuar nga baret.